Gjykata themelore në Prishtinë shpalli fajtor të akuzuarit për përgatitje të sulmit ndaj kombëtarës së Izraelit në futboll. Dënimi unik për të akuzuarin Disari Bishi është 10 vjet dënim me burg dhe dënim me zgjobë në holla për 1.800 eurosh. Të akuzuarit Murim Strefi i caktan dënimin me burg në gjatë për 3 vjet, të si në të bëjë pas përgjimis sakë gjukimit. Të akuzuarit Ljevtrim Vojvoda i shqiptan dënimin me burg në gjatë për 5 vjet. Të akuzuarit Tamur Gashi, kjo gjukat i shqiptan dënimin me burg në gjatë për 5 vjet. Të akuzuarit Kenan Plakari, i cilje ka panur fajsin të shqytimin gjysor, kjo gjukat i shqiptan dënimin me zgjobë njërësi prej 1.800 euros, si dhe dënimin me burën këtë prej 1.6 mujë. Të akuzuarit Artana Haneti, i cilje pashtu ka panur fajsin, kjo gjukat i shqiptan dënimin me burën këtë prej 1.6 mujë. Të akuzuarit Lutzim Gashi, për veprën penale, vepër terroriste, ose vepër kundër rendin kushtetuos, i shqiptan dhe për vepën penale të dytë i shqiptën dënimin në kodgjate prej 6 vjetë, është dënim unik. Të akuzuet Ljotrim Osliu, kjo gjukat i shqiptën dënimin në 3 vjetë e 6 mui, dhe të akuzuet Besar Pesi, cili e ka pranur fajsin për vepën penale për cilës është akuzuet, armbajtje paleje, i shqiptën dënimin me zgjobë në lërsi prej 2.500 euro. Pas shpalljes së vendimit, gjyqtari Hamdi Ibrahimi dha një arsyetim prekës për publikun. Ne si trup gjykuesët kemi folë në emër të popullit Kosovës. Ne jemi fuqishëm të besojmë se vendimin që kemi shpallë, e kemi shpallë në emër të qytetarëve të Kosovës dhe plotësisht na përkajmë këtë vendim. Pse? Sepse në këto troje, ekstremizmi fetar nuk mund të zëvend. Dhe këto veprimet që të akuzuarit kanë dashur të marrin, janë më me qëllim që të shkaktohet në këto troje, si në Shqipëri, jashtë dhe në Kosovë, një klim e pasiguris të futet elementi i ekstremizmit dhe me vepra terroriste të destabilizohet vendit. As një veprim për më kry vepra penale e terrorizmit nuk është marrë nga mbrojtërim, dhe ne besojmë që pas ankesës dhe apelimit, vendimin të të prishet, lënda dhe të tëhet në rëgjikim dhe në talmen të kemi një gjikim të drejtë dhe ferë. Prokuroria Speciale e Kosovës i ka akuzuar Visari Bishin, Burimi Strefin, Ljeutrim Vojvodën dhe Flamur Gashin se kanë pranuar thirrjen e Lavdrim Muhaxherit për t'i sulmuar lojtarët dhe tifozët e Izraelit në Shqipëri. Arton Ahmeti dhe Lulzim Gashi akuzohen për përgatitje të veprave terroriste në Kosovë ndaj të huajve apo institucioneve të sigurisë, ndërsa Kenan Blakaj për import-eksport dhe furnizim e lëndë plasëse. Kombëtarja e Izraelit ishte në Shqipëri më 12 nëntor 2016 për zhvilluar ndeshjen futbolistike për kualifikimet e botrorit Rusi 2018.